Ky automjet i policisë të Burgjeve transportoi këtë të enjte drejt Spitalit Rajonal të Vlorës një të paraburgosur që përjetoi një krizë në zemër. Por urgjencat të tilla janë të shpeshta. Në një muaj mund të shkojnë me 10, por ka edhe muaj më të qetë. Në paraburgimin e Vlorës ka staf mjekësor me mjek dhe infermier, por për trajtim më të plot dhe më të specializuar, personat që janë të akomoduar në këto mjedise shkojnë drejt Spitalit Rajonal, pasi disa prej tyre kërkojnë edhe ndërhyrje të specializuara. Mjekët e Spitalit të Vlorës konfirmojnë për televizionin 6+1 Vlora se zakonisht janë dy problematika me të cilat të paraburgosurit paraqiten këtu për të marrë shërbimin: problemet me zemrën ose me stomakun. Dhe në përgjithësi, sipas bluzave të bardha, ata që kanë këto probleme dhe që kërkojnë ndihmën mjekësore janë përdorues të drogave. Neni 16 institucionet mjekësore të posaçme dhe seksionet mjekësore të posaçme bën fjalë pikërisht për seksionet mjekësore që duhet u vinë në ndihmë të paraburgosurve, të cilët kanë probleme të ndryshme. Vendosja e personave në institucionet mjekësore të veçanta jashtë sistemit të institucioneve të ekzekutimit të vendimeve penale kryhet në zbatim dhe vendim të gjykatës, ndërsa vendosja e personave në seksionet mjekësore të posaçme kryhet po ashtu në zbatim të një urdhri të prokurorit. Në rastet që nuk presin vendosja e personit të paraburgosur ose të dënuar, urdhërohet nga drejtori i institucionit, ku ndodhet i paraburgosuri ose i dënuari, duke vënë në djenim menjëherë prokurorin për të bërë të mundur daljen nga institucioni e për ta çuar atë drejt institucioneve mjekësore. Paraburgimi i Vlorës ka një bashkëpunim shumë të mirë me Spitalin Rajonal në këtë drejtim për të bërë të mundur transportin e menjëhershëm të paraburgosurve që shfaqin probleme me shëndetin në ambientet spitalore.